Mirë se vini të dashur, tani më jemi me pjesën e dytë, më saktësisht me rubrikën Kushkë. Para se ta ftoj çiftin këtu në studio për të zhvilluar bisedë relaksuese dhe lojra që karakterizojnë këtë pjesë, ju ftoj që ta shohim së bashku një material që kemi përgatitur për ta dhe rikthehemi më një herë me çiftin këtu në studio. Kanë mbi 3 dekada bashk. Për pothuaj se çdo ditë nuk ja lëshuan dorën njëri tjetrit. Simpatik e të dashur me të gjithë. Profesionist e shumë të sakt edhe me studentët. Një dyshe që jo çdo herë ishe. Të dashuruar si në ditët e para. Në jetën e tyre nuk kanë munguar as sfidat dhe vështërsit. Të ftuar sonte në Kushkë, Begzat dhe Mirvete Valiu. E pas këti materiali që e ndoqëm, zonja dhe zotrinja, është koha që t'i ftojmë në studio, Begzat dhe Mirvete Baliu. Mirë se na erdhe, zonjë. Mirë se gjetë në ndëruar. Sa bukur po dukë është. Thash edhe ma herët. Për shëndeti ndëruar, si jene. Zë bu largu për ratoni. Du të mikë ma largë. Jo, ta man puna, asë një herë. Jo, po ikonë edhe përrem për një visete. Palim dire shumë. Si keni qenë, si jene, unë po ta rosti me ju taku edhe para se me hy këtë në studio, kështu që ma dhatë një ndjesi shumë të mirë, një energji te për të mirë, kështu që falim derit realisht që keni gjithë kohën me qenë prezent edhe pjesë e emisionit pak patë natin e mirë në rubrikën Kushkë. Falim derit, pëspari, falim derit, mu që më zore nga shtëpia, sepse duke kam heqë tradit. Bilem vje kecë dhe publikisht i kërkoj shumë falje gjithë atyre gazetarëve, gjithë atyre gazetarëve që më kanë ftu, pa e kom pa vetën që të tjerët më të thonë ma shumë sa one. Shtë që ju kom dhonë hapsirën aty, nërsa... E pëse zonja Mirvete ki këtë përshdybje? Se duke që një është nga peja, po? Po mirë, po edhe ti ki që ka me e me tregue, që ka me thone? Ku për me ndët peja, unë me edhe mas 30 e kusur viteve. 30 e sa vite më bëhet gjelëz. Kujtë asim hongër peja. Zëti Begzata, është e vërtet, që ka të tonë zonja Mirvete? Ka di shkanë të vërtet, se edhe unë mund të zhidhja një nusë në Gjilan, po vendosa, bile babajmë së është, nëse i kënë dërmën në zhidhja një nusë, se merë këtu. Prova për tejë. Për te, që po i bjen, andej do më thonë ka... Mosë ndanë drenit se s'kan ujë, nuk kan pas bëllëk, dhe nusët janë të vogla. Se unë i këmë dalë e madhe, shumë 2 metra. Sështë zbrit në rafshë të dugajinit, se atje janë qikat të mëdhajat, mirat, meshme. Dhe kështu, unë vendosë. Pas të majtë me kom të kryshikme. Ajem të është e shko dhe më lartë. Ama pas këtë ditë edhe me zxedhë... Nuk e dija ja kam plesu dëshirën babaj dheri në fund. Okej, pas këtë ditë me zxedhë se definitivisht zonja Mirvete është shumë e bukur. Tash pe paramendoj edhe para 30 e ca viteve sa ka mujtë me qene bukur. Ua, tere bukuria, mes Kosova e më kartë. Tash e di kush kem dhe ka zxedhë, por e di që kanë qenë kohë shumë të vështira. Shumë kohë të vështirë. Ka burra që ka nevoj me ndi që na i kemi zgjedhë, ata nuk zgjedhin kur, na jemi vajza, femrat që zgjedhin. Ata e kam bo propozimi realisht, zonja Mirvete, e pasaj konfirmimi ka ardhë prej vajza, prej grave. Me kohë, i propozim, thoi, ju një konë të parat për gjithë shka. Onë them që nuk ka qenë letë të zgjedhësh me vetën, sepse paramendar një vajzë në gjysë milioni banorë, në një tubim prej gjysë milioni njerëzës në te virat e lukës, ose në Qegran, një tubim të matë, 301 të Macedonis, dhe të zxedhë është në gjysë milioni njerës, një bajs, duhet ishe një kaljors i fort. Pas ke qenë realisht edhe vërtet një kaljors i fort, po i bjenë këtë rajs. Nuk i kisha leta, ha? Po hajte i tregojmë ne si ka rrilë të mandi gjithë shka. Do me thonë e përmendë turmën, e përmendë gjysë milioni njerës, do me thonë që kanë qenë aty, dhe si, si. A, si ka rrjedh. Si ka rrjedh, si, si ka qenë. E mora shembulin e kunder përgjegjës. Zeta, ti thëmë si thëtë vajza jonë. Thëtë, djali është i treti me ratë. I thëtë, ti ke linë në pache. Do më thëtë me kujtu kohë, do me kujtu historinë që nuk ka qenë e letë për Kosovën. Na kemi qenë Brezili, si kur jo qeni tashi. Pa, dy shetë. Dhe ka qenë te për një periudhë dhe fështirë. Në atë periudhë fështirë, do thëtë disa njerëzve që kanë qenë të kitë tullë prej qeverisë serbe, ka qenë pështirë mjë apru, sepse në këshmerinje ke pasë shumë të madhe. Shumë të madhe dhe shumë e lartë ka qenë, sigurisht. Kremsh dhe patriot, pëse ka zjedhë mërë vetin, që përpjek me bodi shka.
Jo, s'më qenë trem. Jo, trem. Kjo është kompliment. Kjo është kompliment. Kaljorsa. Edhe ajo konsiderohet një lloj trimi, apo jo, zoti Bekzat? Ta them një... Për kohën, po? Po, sigurisht. Ma kujtova një situatë, me që i lidhe këto me pushtetet e kohës, me kohën. Se ishte një sfide madhe, nuk ishte letë asë të mendoje të martoheshe. Po. Jo të zgjidhje, vajza. Ishte fundi i fakultetit, kur ne përcaktoheshen paka shumë, se kjo ka qenë një tradit, një regull. Së më të bashkë, së më të zgjedhësh një nusën vetë parë fakultet, të zgjedhësh vetë katër, kur ti e di, kur piqesh, ha? Kjo. Edhe me mërë vetin takoheshim për dy gjëra. E para ishte koha diplomave. Unë e qësi, kjo në letërsi, po mërë vetin kishtë një halë. Kishtë të zgjedhë poezin e krimtarin letrare të Jusuf Gervatës. Për të e diplomë. E donte atë shkrimtarë si ishte hero, dhe e donte poezin e ti, se më të vërtet ishte poezin që i përshtate i Rafshit Dukagjinit, se unë ende se kuptoj. Edhe kishte halin si ka gjente mentor. Romanin Rrotulla që ta shpjegoja une, sepse ishte vështirë me kuptu Romanin Rrotulla të Jusuf Gervatës, sepse ishte shkru pikrisht bi frazologjin për pëllore Dukagjinit. Edhe une ledzoja dhe kuptoja përjetoja e djeja, e kuptoja estetikin e ti. Ndërsa zoti Bekzat në anën tjetër nuk e kishte ndoshta ndjesin e njejtë dhe emocionin. Po, halë i madhë ishte se mërë vetin nuk ka gjente dot mentorin. Profesorët të ende friksoheshin të japin temat të tjilë. Ka qenë kohë vështirë, Bekzat. Ishtë në kohë të vështirë, kishin të drejtë ata. Kishte pak profesor, mund t'ishte profesor Qosja, mund t'ishte si nëmës profesor Agenvinca. Unë e zgjolla profesorin Agenvinca, po gjithëherë më ka dhinë, po më thonë e rezikova këtë profesor me temën time. Dhe kom shku me mija, herë ju kom falemderu që ti po merë mu kandidatën në temën e diplomës, sepse e di që kom përzgjedh një temë që nuk është e letë për të kryrë. Po ka e more të nga të gudzim, zonja mërë vete, nga të kohë, do më thonë asë kohë edhe... A ju nisha liruar për i bërë, kisha majtë bërë politikë ma erët, disa vite me ratë, do më thonë atë brimu... Sa vite ke majtë bërë? Kam qenë dënuar 5 vjetë, edhe kam majtë gati atë jafër 5 vjetëve. 5 vjetëve? Se ta një amnistina erdi, po mas jo banë gati 5 vjetë a jështë. Kështë që nisha dalë me qëtë revolucionalitet, nëse mund t'i themi për kohën për i burgu, dhe për mund ka qenë suksesi maj madhë kërë kom arrit që t'hynë universitet. Sepse ku do që kom konkuru, dokumentacioni e më këtu me vitë kuqe, e pa përshtatëshme politikisht. Ndërsa edhe sa dhe ndjej edhe gjithëherë të rjetën time, edhe do t'a letra shikimi të fmitë e mi, një referent që kemi pasë në Fakultetin dhe Filologjisë, dhe votë, dhe peka. A i ka qenë dhe kom përshtatë, o profesore, para i më dojnë listë, jëmë kandidatja ma e mirë që, po, dojnë më pranu. Ta shiko mërve, që këndje ki ligjerata, ta kur dëshme i në provim, i a meri indeksit të kone. Një vit kam bërë. Dy vjetë, dheri sa këtë nga kanë qitë për universiteti, unë e kom shku në provim, kur ka dëshë profesori me aventosotin, më thonë, t'lutë, më bërë, që pak të shkrit a marë indeksit. Kom shku të referenti dem feta, e kom marë indeksit, me ka aventosotin, po kur të kumit me atregu familjës teme. Që unë e kaljove, mura këtë notë dhe fati madhë. Jëmë përpjekë më përnundë, më thonë, kanë qenë notat bukur të lartë, atë avancume, o dashtë mja dërbu dems, referentit tim. Kur Sërbia në ka qitë për universiteti, a dhe herë jëmë po zërtareshtë studente e fakultetit. Imaginone, para me ndo. Ndë stregum të se kemi e përkëndu. Jo stregu të ndë. Jo, se përjetime shumë të ndoja. Pastaj, jemi takuar shumë herë gjatë periudës përgatitjes e librit pajtimi gjaqeve. Në institutin e arranjë. Pas diplomave, po? Keni diplomu? Jo, unë e ndë si shatë diplomu. E, po një kërë ma hershme. Jo, edhe ju keni diplomu në institut. Pastaj, tha... Zë me pranu që në konë me zonje. Ja, e pranon edhe e vlerëson, sa mujta me me kufa. Në të punë të dhejshte në më një. Jo, për mua, po ishe për të gjithë. Të do të temi, se unë nuk i në nëshmoj asë kolegët të tjera, po t'i shohim listat e fakultetit, qofë në magistraturë, qofë në fakultet. Po si e binde, Ralesh, zoti Bekzat, për me qenë në lidhje me ty, si e binde, të e marë parasysh një karakteri fort, një karakteri guzim shumë. Po, ishte, jo i fort i guzim shumë, le, ishte edhe më shumë. Edhe më shumë. Si a falim kur, asë unë, asë kolegët, sa e kolegët, që ne ishim të rrje dhe kishim qefë në njëherë me përdojnë, në një fjala, në një shpreje pak matë, jo zakonshme. Jo zakonshme. Fjallë do me thone, kena fjallën për asi fjallën që janë me pip. Kur para mërë vetit? Me spec. Me spec. Askosh, kur para mërë vetit?
Askush, asnjëherë. Por asnjëherë. Korrektore e keqe kam qenë. Korrektore jetës së përditshme, ishte shumë. As në shoqni, qoftë në shoqni, edhe ndoshta. Jo, me tema të rona kanë qenë çështje gjithëherë, tema detare u shkry. Më vete vetëm këtë tema e ka pasur. Edhe i thashëm, edhe po takoshim shpesh aty. Më vete për pritej edhe në institut, ishte ajo zyra, kabineti i. Edhe zoti ka qenë atë asistent në institutin Albanian. Jo, unë ndesh isha. Ah, lasë si jeta te? Edhe kishim mbledhni materialet në teren dhe i dërgonim për dosjen e librit pajtimit 6. Unë madje deri shkova edhe në Maqedoni dhe ishte koha ku unë kisha një grup, ka qenë një organizat, dhe më tonë që i kishim për gjysëm ilegale dhe mbledhni të dhana për dëshmoret. Sepse dëshironim të kryonim... Ka qenë për të kombit, asi ka qenë për të rënët e kombit. Dëshironim të kryonim pika në për familje, ku nesër, për shumë ushtarët e tjertë, një luft artëme, do të kishin mbështetje. Po, do të kishin një dier të hapur për këtë. Një lloj qasje, domethënë, drejt atyre dëshmorëve. E përfunduam përgatitjen e librit, dosjes së librit ende s'ishte marrë. Dosjes edhe mërveti po bisedonin tash që mërveti kishte diplomën, isha në gjuhë, në grupin tjetër. I thash, mërvet, ç'a do të bësh ti? I thash, tha, do të arrestoj magistraturën. I thash, do të arrestoj magistraturën, natyrisht. Aha. Tha, sa të magistraturat të registroheshin çdo 2 vjet. Jo çdo sikur tash. Jo tash kadru, me 5-6 student. Jo kështu. Me 2. Shtatë kemi qenë, shtatë në studimet magistraturës. Ë, sa çfarë do bësh, do të arrestojmë. Kjo tha, jo, unë tha, deri te magistratura do të regjistroj lejen e makinë për kë. Po. E tha ti? Ne më thash, unë thash do të martohem. Më shikoj. Me kën? Jo, më shikoj kështu një parë. Se gati se sëmë thaj, se është se jamonë për këso martesë. Gati e prisha dhe shëshëri këjtë, a më njerë martesë tja, po të kërë me kanë. A tha urime, tha, urime, tha. Tha është falimderit, tha me kënë. Po i thash, me në u, ti je e pohara qëtu, pasaj tjera të kush me kërë kanë pati. Të më thonë qështu ka qenë propozime. E edhe më shikoj, sa kur që, pasaj, pas dhe ku është. A po visu ke ka morë pojnë, të dhe minjale. Si kishe tha kesh. E ka pos ma të fështirë me siguri, dhe isa ka orë të poja. Ta e shakë përka ditur. Jo, shikaj, tjetë në natyrë ka qenë ajo. Në kohë të i bojnë veta gjithë shka, se cila kohë e kohë të shka gjithë veta. Po pasaj, a vazhdove me punën e marrës lesë, makines edhe me magistraturë? Jo, pasaj e rishë. Ma ndërpejo rrugën kur bërës, për ta shalohën të vëzitë kë, bërë kur ljodhë atët. Unë të lash, unë zëvëzitë, së tim këllon për ato. Tri herë e registrova, janë isa kur o dasë marrë, së ble me marrë, ma ndërpreve. Herën tjetër e kisha djallin e vogël, edhe aty bona do orë, e po është që përqëndrimi nuk është. Herën e tretë kishë në disa rëthona familjare, pas taj ma të rëndume se kisha motrën e smurët, dhe isha, ta marrë lenë si më duhet për motrën. Edhe atë herë smurëta, edhe sot meta, ta shkur ljohë, dhe të a ki më vëzitin? Jo, në zëvëzitin më di, po s'kom leje. Po, së tim ke leon pa leje. Dhe gjenimi maj malë, pasaj, ba në vëzitin. Po, o jo më ljohë, smurëtëm. Më thonë, këto janë ato konfliktet e, mikro konfliktet e familjes. Sigurisht. Kur janë vajzat, ato vozitin, po vozitin me menqyrinë të rejave. Se për mu nuk është e pranushme, se duke ka e për rizikojnë vjetën, për na rizikojnë neve. E edhe më thonë, jo, vozit bardha, më vozit jera unë nuk vi. E dhe në t'i këtë punë, ku kanë më mdëgju, kanë më po prafë. Ska lidhe edhe nëse e shojnë, jo, e përshëndesim shumë, i përshëndesim shumë, pasi që tani e kemi edhe jetën, është ta më dinamike edhe se cila jemi më përngutë se tjetra, edhe logikisht do me thonë edhe makinës i ngasim nga njerë, që unë e bile së fund me ka marrë edhe unë e një denim, kështu një përshëndetje nga policia e Kosovës, kështu që falim dirit dhe për atyre. Falim dirit edhe mu, unë jam pasionant i makineve. Pasionant edhe i denimeve. Edhe i denimeve. Që i kemi kështu? Jo, ato na gjithë dëmbuj më garitën e partë në potë rogës dënimet. Unë, anë i tash që kanë shtrajtë të botë me. Përdojës ma e planë se me makinë. Edhe shkoj e vishpejt. A po? Qanë shumë. E di. Po e marë me sportivitet. Po, sigurisht. Po duhet të gjithë ta marë me sportivitet. Mirë, po du më ndojë të kësfita në shta ma e madhe që e keni të kalu në qeftë për këto 30 e ca vite që jeni zbashko. Jemi të folë për ma shumë se 3 dekada edhe sigurisht jeni balafaqu me sfidat të ndryshme në jetë, po besoj kështu që nëse këshit pas diqka që e këshit dashme nda dhe me publikun. Shikoni, mbi 30 vjetë,
A, do flasësht jetë, do flasësht. Jo, në desha mi thonë që jeta nuk është rrugë shtruar me lule. Ka pas, nuk është, kemi pasur sfida të rënda. Hipjet, zbritjet të saj, batitat, zbatitat, po është me qëribis me ditë mi një zjetë ato. E mendoj që në familjen tonë ka egzistu kjo, kjo sens që duhet të zjetën ato. Nga ona ime pak ma pak, nështëta Begzati ka qenë ma e prire, ka pas një qëtësi, ndërsa unë e kom punë të ruar, duke shpesh, shpejt e humbi, se jo shpesh, për humbi shpejt. Kam përshtypjen zonja Mirveti që na femrat në përgjithësi jemi më temperament nga njëherë dhe më të ngushtme se sa që duhet, apo jo? Shiko, jemi më drejta, jemi më sinqerta, jam... por na bie vonë mendje. Jemi më drejta, më sinqerta. Ne kemi derdhë gotën me çopsh. E pastaj jemi derdhën, po ja kemi derdhë. Ideja e parë ka qenë e vështirë, ka qenë kur jemi një orë, po në realitet kemi pritur që të arrestohemi si njëri si tjetri. Prej policisë, sepse jetonin në një falgjysëm ilegaliteti. Dhe atë e kemi kaluar duke shmangur jashtë Prishtinës, në periferitë Prishtinës. Kjo ka qenë mende një vështi, një ku edhe lezeshme, ha? Se si njëtë në kujnë adrenalina, edhe friga, edhe... E di shfar kishim ne? Jo, ja, ka qenë jo jam me zveti, se sa veshje, kemi qenë kolege, kemi gjitha përsimi jo. Veshje trupi, edhe në një dhomë, ca veshje për trup, dhe më tënë, sa gjera ushqim për përgatitin e ushqimit, edhe një kanë me libra. Më shumë ti, dhe më thënë, pjesa më erdi një mikë edhe në mori me makinë, në dërgoj aty, e ishte një makinë e vogër, fiqë atare, po e i bëri përshtypje, ta shqipre, ta gjysma e kepekut me libra, ta e gjysma me gjera tjera, po ta leni këtë shkreta se, se e keni shëndetin e juve, po vështë më rame, kur dashë me flajt dhe ti kërkoje, atë shtratin që duhet, më thashtë, me e dyriva që të ubi kokë, se nga shabonja sek. Libre. Asa të se kështë e marë. Po. Dëmë dhe në kjo sfida e parë, e dyta ka qenë, mendoj, periuda e luftës, ditë e fundit në Prishtinë, u të jemi për Gjilani, kështë e më dhe djani në motrës, që mund të arrestohoj sek, kështë e mishtë e veshë, shtu. E kishim u të jemi pasaj për Gjilani, Macedoni. Kjo ka qeni ku, kur ne mendojnim që vajza vogël veç kishte vdekur rrugës. Sa dashta me të regu. Po, e të kjo emisioni mendoj që nuk është një përshasë për kjo. Realisht, atim, është mirë me prekën nga njerë, se jo që shka... Shtirë, kemi dal ditën kur Vokeri dhe Kuk, Vlerë ka vizitu Kufiri. Ka qenë planifikimi për të bombarduaj kursi në Macedoni. Kemi taku ata, të po thëmë. Kjo ka qenë, edhe nuk e dinim në atë grup njerëzish, vajza e vogë nëse e kishëm gjallë apo jo. Dhe i kësha vajtë të duar për disa orë, të vdekur, kur kemi hynë në zonën në të dalë në Macedonije, sfida... Unë e të ve, në ka shpërndohu, unë i kom vendosu koka e ka levizë. Unë kom vëhë, o, gjallë është! Dhe më thonë, gëzimi maj madhë njëtë, për një ka qenë, kër ne kemi ditë që vajzën e kemi gjallë, pe partë të ndorë që është e gjallë, po ju e vdekur. Ndërsa sa orë më smeshqetu vajzën matë mave, që e nësi kishë mushë të levjet, unë e heshtja. Asë këti nuk i të regoja, të isha motivin për të nëndimin. Po, pasta e më nështë një sfit tjetër ka qenë, pas luftës, pa rrëmë, pa ujë, me qera, me pagesat vogla. Me qirinjë. Me qirinjë, magistraturat dhe doktoratat. Edhe ca ka 180 euro, do me thonë, pagesat mujore që... Dhe janë, do me thonë, 4-5 jetë, dhe në gjatë sajkohet magistraturat dhe doktoratën, të dytë. Do me thonë, pasaj ka qenë një jetë happy, një jetë e lumtë. Mirë, para se me shku të pyti që i komu në kështu pak me specë dhe me posë dhe sa e njëhin një njëri tjetëri. A i përzirë dhe një dyatë jo ma shumë shumë. Jo, zë, nuk e kështë problem, zonja Mirveti. Unë kom problem, ojë, zë, e di që kom problem. E di, se që ikëm. Para se me shku të që atë pyti, cilën periud kohore du të jetonit për gjithmonë? Periudën e fillimit, mesit, apo të tanishmen? Ja, tanishmen, ona. Unë thamë atë që e thamë, jo, do të komentoj se unë jem, ne jemi ligjerus dhe natyre a jonë është që ti shlegojmë gjerët, jo, po dhe jo. E pasa emisioni më të avonë, pytja cilin kohë, të më thamë, unë thamë kështu, si e shfar i thamë vajzave të mija, kërjone jetën familje në fillim, sepse është kryu një psikologi që ne dhe të jetojmë jetën pasaj të ndërtojmë. Unë vajzave të mija u kam të në, zgjidhni djemë mesin atyre që i keni shoqërinë e ngushtë. Jo ta kërkoni tjetri në Grënlandë ose në Australi, se aje është i rastit,
ndërsa ky është i sigurti. Unë them që ne kemi pas shumë sfida, siç e thash më herët, shumë vështirësi, nuk e kam idenë për fillime, domethënë kur e mbanin dritaren hapur, që nëse dëgjohet xhipi i policisë, ato kthejmë për dritare, do të futemi i malit atje. Po, unë mendoj që kjo kohë e fundit i kemi marru punë të vajzave, djalit, janë të dyjat në doktorat, dhe tash e kemi, është e jetën matë lumëtur. Mund të ankohemi, ja? Mund të kolitemi, mund të kemi pak temperaturë ndë një herë, mund të kemi ndë një shqetsim, por mund të them që bje fjala pas një krize që kishte mërveti me shëndetin, ne jemi të dy në universitet, ne kemi bërë një jetë bashkë, se dim si duket jetë ndryshe, larg njëri tjetrit. Edhe nuk e di që kemi qëndru në shani javë pa njëri tjetrin, edhe e tash. Unë në shtaj mëndoj që kjo koha është koha më bukur. Koha më e bukur. Edhe e zemë dhe të rinjve që kryon e familjen me ko dhe jeton e plishrin e bukur. Se zakonisht në të thuhet që plishria është si plishria edhe shikohet si errët, nuk është ashtu. Unë dhe dëshë të... Zotë i Bekzat me të pytë, kryon e familjen me ko, që po i bje me ko? Kjo i bje që unë mëndoj që në 25 vjetë duhet të mbyllet. Shiko, unë jam fëmiju i 11, në i nënësime dhe i 14 i babajt. Wow, qëfar familje. Familje, po kjo është familje kryuar në basë luftës e lytë botërora. Po, e qartë, e qartë. E pari i fëmiju, nëna ime është martuar 16 në moshën, në pëdhe në vitin 29, fund vitin 29. Por, dhe unë sem ashtu që në fëmiju të antë i bëjnë 11 fëmiju, por them që me që ne jemi përsaktuar për 2-3 fëmi, ose për 1 fëmi 2, të lindët fëmiju me ko. Dhe kjo është moshën në sefë. Kjo është tradicional, ja? Unë jam tradicionalist. Dhe jam shumë i lumëtur. Dhe jam shumë i lumëtur që... Bodrova. Durove, bolle, vërtet. Unë jam shumë i lumëtur që vajzat më kam dëgjuar. Shumë mirë, po më vjen shumë mirë, dhe me thonë. Ej, tash është koha për pytjet e mija, se gjithësësi nuk me ullëshu nga kjo studio me ikë pa i bë këto pytje, ani pse koha shkoj shumë shpejt, me gjithë këto eksperienca që i keni patur për gjithë këtyre viteve, sigurisht edhe një emisioni tërë nuk në kishtë mjaftu, besa. Kështu që përshkoj me njëherë me Anje Shien, që në pytjet fillemesht për zotin Bekzat, që sigurisht i referohen zonjës Mirvete. Të shojmë se sa e një shien, do me thone, dhe si keme u përgjigjë. Për gjithë përgjigjë të cakt, i pet një përqafim ose një putje. Dërsa në zekundër tënë, atërë me zonjë Mirvete ki punë zotin Bekzat, po në shme, po feks. Po s'me bëktu në skandalu si diçka t'ilë, okej? A jena në regull dhe rikto. E kam... Unë thashe e kam bajtur Mirvetin gjithmonë për dore, prej... Që ku njëheshim, edhe tash i që edhe ka pak nevojen, pim kape dhe unë ja bëjnë masaj dore. Ashtë dhe njëhet e kështë lëshu dorën për 30 vite, kështu që... Dhe mishtë më thonë që, po ti po t'ubre, po e kështë ta me peqe e kështë e përdore, mërvetin. Po ti gjithë morë përdore e ke pasë. Gjitha të vite, do me thonë. Kështu që... E pas për smundjën tash. Kjo është... Jo, së s'je smundjë. Se smundjë. Nuk je smundjë asë pak, se edhe pse këtë sfidën që ma treguaj majrët e këtë i kalu, për mashala po dukësh edhe definitivisht. Ishim duke kaluar par institutit arbanologjik, endës ishim pejuar, po planifikonin. Nuk është se planifikonin, ju ti do të është se nuk ishë, se planifikonin, se ne s'planifikonin, ne gjenim mundësi, kushte. Po. Ne endës guzonim të bënim publike që jemi, mërveti që është në Kosovë, se endë ishte problem të dërgonim njerëzit që të menin fjallën, endë ishte problem që të bënim dasmi, është historie jonë, është të mërshme, është që shë mendoj, se si jam friksuar, se s'ka ndodhë asë gjë. Asë gjë se gati ka ndodhë, sepse krushit që shkonin me Tamernin që luan në urë të klines kur bëbashin ushtrimet ushtarake, dhe deshen të avrasin njipin që mba dhe flamurin. Që është një mërshme. Nërsa unë e pa flamur komptar nuk ju vina. Nërsa e përmeni njështë burgosën politet, pa flamur komptar zbanë. Kërka qenë kushti, zonja Mirvete. Ishte kushti Mirvete. Po, me gjithse thashte, mos u qëtet. Zati së përvoja jo në patriotë, ku përshkoj unë. A e more pasaj përgjigjën e duhet. E more. Veqë e diqë kam tha? Tha, kur erdi ta?
prej shtëpis deri në daljet pjesë kam prit kur për në dalë policia dhe po më arrestojnë. Sepse nuk dije që mërvetja është këto ende. Nuk është sigur që dhe më të në sigurimit. Mirë? Interesante kjo, po unë e ju presën sezonin e arshëm pa tjetër me ardhë, edhe sepse kemi për shumë qka të kam e folisë. Tek po kalonim rrugës para institutit, po ngjiteshim ku dijum, ku shkonim. Në rrugës duke e mbaj dorën, se si më shkoj si punët e rilë, ja putha dorën. Në konforin një atridit. A di pse? Tha, krejt institutin a kanë po. A, baba. I thash ata një institut, a shkojnë më marë me punë shkencore, apo janë plumba që rrinë... Kujnë, a ka punë dorën. Jo, plumba që rrinë dritarë dhe shikojnë kush po kërën rrugës. Mirë, shkojmë shpejt me pyqës së s'kemi ko. Zoti Beksa, të lënda e preferuar e zonjës Mirvete. Lënda e preferuar që e ka pasur, dhe me thonë, si lëndë. Si lëndë e këmë tashë për shumë ti. Po, më nënë në fakultet, në letërsin bashkore. A, është e vërtit kjo? Shumë e vërtit. A, fe konfirmon me një përqafim të lute, mësa? Wow! O, së duhet me konfirmu, tashë me dita, është e sakta, po jo. Shumë e sakta. Cile është puna e shtëpis që e pëlqen të bëjë zonja Mirvete? O, mësë më thujë, të gjitha punët, se unë nëse bëj asë një... Do me thotë të gjitha punët, janë. Po, na një unën që ndështaj e bëm pak ma me qefë. O, u, të të regoj. Hajde. Një punë që e bëm, që unë i lusë, mësë e bëj, sepse tashë nuk e ka dhe shëndetin, është të hekurosurit. Mërveti së mund të amarë me mend, që unë të dali pa hekurosur. E do me thonë, sakrifikon edhe në këtë gjendë. Që ta vendosë kravatën, në shikurimi se herë dhe pa kravatë. Bo tash i kemi edhe vajzat që kujdesen shumë. Kujdesen si do mos për mua shumë, dhe më thonë nuk më lënë asë. Se e din me raku në mërveti. Që tri herë më ndronë kravatën dheri të dera. Wow. Jo s'po të shkonë kjo me këtë mishë. Do më thonë super detajiste në këtë rasë. Mërveti është super detajiste, unë jam super jo detajiste. Mirë. Ti pari më i mirë i zonjës Mirvete. Tipari, mëj mirë. Ta që të stem ka shumë tipare, po në e tham tipari mëj mirë është kujdesin dhe i familjës, dhe i shtëpis. Se nështë është bërë kjo tradicionale, kujdesin dhe i familjës. Unë them kujdesin dhe i shtëpis. Kujdesin dhe i shtëpis. Asë një gjë, ta që dhe vajza e madhe i kanë gja shumë. O zët, në lodhë. Me super kujdesin dhe. Po në them që... Ne edhe ashtu themi që... Tylla e shtëpis është Mirveti. Sigurisht. Unë jam përgjegjës i shtëpis. Po. Përgjegjës i shtëpis. Por të gjitha punët i bëjnë duke qenë rrëth saj. Të gjitha punët i bëjnë nën kujdesin e saj. Mirë. Dhe ne nuk i androjmë pozitën asë njëherë. Unë e kam ndruar shumë herë pozitën në raport me vajzat, me djalin, me shëshërin, me familjen. E vetëmja që se ka ndruar pozitën, dhe më bje mirë jo vetëm në raport me mua, po dhe në raport me fëmijet, është Mirveti. Në shtëpinë tonë, dhe kënë është tipari. Dhe më thënë që besoj, po e shoh me kënaqësi tek po trashëgohet tek vajzat. E besedhe të djakës. E bukur kjo. Po, një tipar që nuk e ka të mirë. Ka shumë. Nëse ja pa djerë, po nëse ja pa djerë. Se ka shumë, po të më. Se ka shumë, ka shumë, ka shumë, ka shumë, ka të ratu. Shumë. Mirveti është një, si themi, supervajzer. I krejt punës ime në përkushtuose që e kam dhe i punës shkencore. Aso s'ka përgjë i kursë, përgjë i zumo shkine. E shef. Dhe sakonisht për gjëra që kanë të lidhë bëjnë me polemiken, me kulturën, me traditin, jo me këto punë të shkencore, më dhënë të natyres që janë shumë profesionali, se mundoj me këto, se s'ka kuptim të jithëm, ajde lezoma fjallorin atjetër. E ti, si me dhënë punë të shkencore, të rrethit e ngusht, gjusor. Por këtu gjerat përdiqme, për shemë, ka qenë, është një super bajzer, por një kosisht edhe shumë herë me ide të saj, që kjo nuk është e mirë, as për ata që ja thu, as për ty që ja thu, më ka penguar në dashta që ta bëj një luft më të madhe një jetën shëshërore. Kjo vend, kjo shëshëri, kjo jetë politike që bëjmë, kjo jetë shkencore që bëjmë, ka nevoj për një kritik, për kritik, jo një, për më shumë kritik, ka nevoj për një kritik
të madhe, të fort, të sinqert, naturisht, të kulturua, naturisht, jo sharje, po, për komunikim më të rrept. Për shemë, ta ketë mërveti një komunikim më të rrept në shoqni, jetën politike, shkencore, kulturore, arsimore, akademike, tjera, tjera, të cilën e ka në familje. Pa. Ja, për shemë, nështë a kjo është, nështë a ma kishë pa shëshëria hajrin, ma shumë. Por mua më kashë... Komend për gjithë këtë përgjigje. Por mua më kashë përgjigje. Jam vrushëm dhe dushme. Mus ma leshëm për shtypjën ashtu, veç të. Por mua më kashë përgjigje. Kjo shumë e dëgjushme është vetëm shkallë e mbjembi. Mirë, në këto përgjigje të më thonë ishe super i sakt. Ka, shkojmë tash ishte me... Ishte përgjigje me... gramatikore kjo. Po, e sakt, shkallë e mbjembi, jo, jo natyrë. Shkojmë me që s'kemi ko, edhe i kemi të kalun, do shta gjithdo minut të kësa interviste, por shumë knasi, do më thonë, se po mjepni shumë energjit mirë. Shkojmë me pytjet për zonë e mirë vete. Pytja parë është sa numra telefonik kanë ndruar partneri deri më tani. Zoti Bekzat deri më tani. Po, më gëzumi ndru po. Sa i kanë ndruar, po e ka një që... Asë njëjtë, presi njëjtë numër telefonit, bile ka për atyre. Asë dhe njëherë nuk e kanë ndruar. Asë dhe njëherë. Wow. Hajde, të rego që numri i saj është i imi, të unë. Mirë, edhe kjo përgjigje, po besoj është super e sakt. Ne kemi marrë tre numra telefoni. Ishte kohë e vështirë, nështë 2001 apo 2. Ka që e fillinja të Bekzat së të mimerë numra. Ishte vështirë, ne morëm në emër të një kompanije tre numra, unë, mërveti edhe motra saj. Këta numra i kemi pas dhe këta numra i kemi, kur nuk i kemi ndruar. Janë publik, nuk i fshehim, asë të imi nën adresën e familjes të institucionit shtetëror, kryesisht, dhe institutit Albani Gjeko ose fakultetit të edukimit ku jemi, të dy, e kemi numrin e telefonit, kur si kemi fshehur, kur si kemi mbyllur. Perfekt, super. Dhe jemi shumë të lumtur që kur nuk e kemi marrë ti hapun kush po na thirr. Mirë. Ata janë shumë. Cili është zakoni më i besdeshëm që e ka zoti Bekzat, zoja mirë vete? Në flajtë vonë, një qenë herë, që më flajtë, unë vetë së më shkaj pa flajtë. Po. Më flajtë, po, do të një qenë herë, mi thëmë, që u bo 2, u bo 3, u bo 4, a mamë që më shkaj pa flajtë. Do më thëmë që kjo është zakoni më i besishëm që e ka. Jo, tregoja zakonin pëse e kam këtë zakon. O, nuk kemi kur shumë. Se dikush, shiko, ka bura që rrinë duke shiku filma, ka bura që shikojnë televizit. Të jetuarit mes librave edhe mos mi prekni librat. Që është në vezlibës edhe për fëmijët e mi. Jënë ato të fëmijat, edhe tash e komoditetin. Se, e dhe më tani, i kryoj pa regullësi në shtëpi. Unë kam në shtëpi një janë 20 vende libra. Ka një grupë në libra, pa logarit vitrinën e madha, pa logarit. Edhe duke përfshi këtu, edhe fakultet që s'ma falë, e kemi një kabinet shumë të mirë, po në pjesën tim është ka që pash regullë, sepse janë një 5-6.000 libra. Wow, e bukur kjo. Unë ju falenderoj shumë, kam edhe shumë pytje tjera që më kanë mejtë, nështë e që po shpresoj që ti përsëris në sezonin e arshëm. E ceka dhe maherët, ju mirë pres me shumë knaqësi, me shumë dëshirë, kështu që ju uroj shumë shëndet edhe shumë sukses në atë që e bëni. Ne të urojmë ty për këtë knasi dhe për këtë ndrim për diqëmeris, dhe më tënë, të kënë drusat një rjedhë dhe kjo është pasurit. Kjo është edhe qëllimi, nështë ai gjithë një formati, falimderit shumë. Jo, ma të sa e dvijë, mës dvijë, gjitha po kësha që kom bo diska të mirë. Falimderit. Sepse këtë natyrë ka që qëtë, ka që të mirë, një gazetarit si njërë, do të amuaj me në gjatë. Skena e gazetarisë në Kosovë në mbyti këtë ku. Kështu që ku me marë të gjëjmë njerëz që e din profesionin e vetë dhe nuk e keqë përdorin profesionin e vetë. Keqë përdorimi që të gjojë në këtë shëqërin jem nga kam bytë. Unë luftoj për një të drejtë, për një të vërtetë, për një... Kështu që këtu e gjitha të ti, uroj që edhe pjesa tjetën ta kenë këte, sepse me këta e të tukje, së të përbojmë luftë me Serbinë, e kemi kry. Po lufta është me vetë vetën, me përditëshmërinë, me profesionalizmin. Kështu, ta mbajmë të profesionalizm fëmijët tonë, po mbajmë në ju gjenerata jenë e reqen i si fëmijët tonë. Sepse i mbyllim si që jetë dhe thejmë kemi pasë, pse të bëjmë për këtë Kosovë. Nuk pëndohemi kur që kemi bëjmë, dhe nuk ka qenë e letë, jetë a ju nuk ka qenë e letë. E kemi trasu një jetë para juve shumë të vështirë, po të krenohemi që përdojmë në një brezë që me të vërtjetë të din blirën e saj.
Kjo për neve, satisfakcioni më i madh shpirtëror imi është kur shoh një brez të ri. Kështu që faleminderit për këtë kënaqësi të veçantë se më plotësove në ndjen time as të madhe që kam. Faleminderit. Që ti je kaq e mirë, ti je kaq profesional, kjo është shumë e rëndësishme. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Dua të shtoj një përbërës këtu. Se duket kjo si propagandë pak. Sa propagandë për shpirtin, propaganda të del nuk propagandë për këtë. Mërveti është ndër është asistentja ndër tri asistentet e para themeluset po. Fakultetit të edukimit. Unë kam shku fiksë 10-11 vjetë më vonë, se kam qenë Institut Erbanqik. Por ka 5 vjetë që ne pothuaj se jemi tërheqë nga gjitha strukturat organizative. Unë kam qenë një kohë prodekan, Mërveti ka qenë shefe degës një kohë gjatë. Po. Dhe më thënë, krejt ajo punë ka kalu në përdorë të saj, akreditimeve, gjitha. Por 5 vjetë e fundit jemi tërheqë nga të gjitha strukturat me njëtin motivacion. Në fakultet e edukimit kanë ardhë kaqë shumë njerës të mirë, student, asistent të mirë, profesor të mirë, sa e ndjejmë vetën të lumtur kur i shohim njëherë si fytyra, njëherë si sjellje, njëherë si komunikim. Sigurisht. Pastaj edhe si organizëm. Po, dhe profesionist. Kështu që jemi shumë të lumtur. Faleminderit shumë zoti Bekzat. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe gjithë shikuesve që ishin me ne deri në këtë çaste. Unë ju lë ta kem në edicionet e radhës deri atëherë. Ju mos harroni të qëndroni me programet e televizionit Dugagjini. Natën e mirë, mirë mbeqet. Shumë shëndet. Ky emision mundësohet nga Kolegji Universum dhe Shkolla Finlandeze. I fuqizuar nga Universiteti Shtetëror i Arizonës, universiteti më i madh publik dhe më inovativ në SBA. Kolegji Universum transformohet në Uni. Universum International College. Ky partneritet strategjik përfshin të gjitha fushat e studimit, duke i mundësuar studentëve tanë një edukim të klasit botëror me kostot të përballueshme. Filloni studimet në Uni dhe përfundoni ato në Arizonë me diplomë të dyfisht. Universum International College dhe Arizona State University. Së bashku, fuqizojmë Kosovën. Shkolla Finlandese lanson programin Impact në Kosovë. Tani edhe në gjuhën shqipe me çmim të përballueshëm, duke filluar nga 195 euro në muaj. Apliko tani në shkollën me sistemin numër 1 të edukimit në botë.